Izraeli nisi një operacion ushtarak në shkallë të gjerë të mërkurën në Brekun Perëndimor, ku ushtria tha se vrau 9 palestinezë, ndërsa lufta gati 11 mujore e Gazës nuk shfaq shenja neutralizimi. Lufta ka marrë jetën e më shumë se 40,000 banorëve në Gaza, sipas Ministrisë së Shëndetësisë. Në Brekun Perëndimor në orët e para të së mërkurës, ushtria izraelite nisi një seri sulmesh të koordinuara në katër qytete: Jenin, Nablus, Tubas dhe Tul Karem. Kolonat e automjeteve të blinduara izraelite hynë në dy kampe refugjatësh, në Tul Karem dhe Tubas, si dhe në Jenin. Presidenti palestinez Mahmud Abbas ndërpreu një vizitë në Arabinë Saudite për të ndjekur zhvillimet e fundit në dritën e agresionit izraelit në Brekun Perëndimor, thanë mediat zyrtare palestineze. Ushtria izraelite tha se kishte vrarë 9 terrorist palestinez pas një viktim deri më tani nga ana e saj. Ministri i jashtëm Israel Katz, në një postim në X, akuzoi Iranin, armikun kryesor të Izraelit në rajon, se kërkon të krijojë një front lindor kundër Izraelit, që nga sulmi i Hamasit më 7 tetor, trupat ose kolonat izraelite kanë vrarë më shumë se 650 palestinez në Bregun Perëndimor, sipas një raporti të AFP-s, bazuar në shifrat e Ministrisë Palestineze të Shëndetësisë. Gjatë njëtës periudhë të paktën 19 izraelit janë vrarë në sulmet palestineze, sipas zyrtarëve të Izraelit.